Shkrimtarja dhe publicisti Ben Blushi në një shkrim autorial ka thënë se çfarëdo drejtimi të marrë çështje e Kosovës, as Franca dhe aq më pak gjithë bashkësia ndërkombëtare nuk do të lejonin kur që Kosova të kthehej aty ku ishte, në Serbi. Prandaj Vučić me 3 miliard dollar ka blerë vetëm kohë, por jo avion ushtarak Rafale, të cilët do t'i mbajë përjetësisht në depo. Sipas publicistit i njohur, Vučić, që për hir të së vërtetës ka arritur ta nxjerrë Serbinë nga gropa e luftës dhe izolimit ekonomik të viteve 90, ka vetëm një siklet, të cilin e tregon shpesh duke rënkuar në publik. Ai nuk pranon dot të hyjë në histori si presidenti që firmosi ikjen e Kosovës. Ai do ta shtyjë këtë datë mundësisht pas vdekjes së tij. Kjo është ëndra e tij më e keqe. Ai refuzon të hyjë në historinë e Serbisë si një tradhtar, si njeriu që shiti Kosovën për të hyrë në Europë, sepse ky është çmimi që i është vënë përpara. Kur e mendon këtë, është gati të bëjë gjithçka, përfshi dhe blerjen e armëve. Aleksandar Vučić i ngjan një njeriu që poshet gjithë pasurinë e shtëpisë për të mos firmosur një kontratë me komshiun. Një muaj më parë i dha Gjermanisë pasurinë më të madhe të vendit, litiumin. Kosova jashtë Serbisë po i kushton më shumë se kur ishte brenda. Megjithatë, ai do ta paguajë këtë çmim edhe do paguajë edhe më tepër në të ardhmen, sepse kërkon të blej kohën, ose më sakt shtyrjen e kohës. Rafale do të vijë në Serbi, atëherë ku aty mos i duhen më. Në vitin 2029 vet Aleksandar Vučić mund të mos jetë më në pushtet. Ai mund të ketë ikur nga puna si njeriu që harxhoi më shumë për luftën, por nuk bëri dot asnjë luftë. Ai sot është më i dobët se kur. Kuotat elektorale janë të brishta dhe është e vështirë të parashikosh se çfarë do të ndodhë me të pas 5 vitesh, kur Rafale të fluturojnë mbi Beograd si një letër dashurie. Si një letër dashurie që mbrin me vones, atëherë kur dashuria ka mbaruar. Prandaj gjuetari Vučić hap letrat dhe kujton me mall se dikur, në rinin e ti, bleu disa armë të shtrejnta, të parfumosura dhe plot shkëllqim, të cilat erdhen atëherë kur ati nuk ju deshën më. Për të kënaqur sytë dhe vizitorët, i ka vendosur ato mbi orxhakun e shtëpisë, aty ku ai po ngrohet duke lexuar letrat e vjetra, të cilat të gjitha mbarojnë me dedikimin mallëngjues. From Paris with love, ka shkruar Ben Blushi.